Po kthehemi tani zoti Zibiri për pak çaste në kohën e luftës së Kosovës, në vitet 96-98, atëherë kur ju keni qenë në pushtet. Ju keni qenë atë së kohë ministër. Si e kujtoni atë kohë dhe çfarë roli pati faktori politik shqiptar në strehimin e kosovarëve në Maqedoni? Kuptohet që faktori shqiptar në atë kohë në Maqedoni është munduar në mënyrë maksimale që nëse mos të involvohet direkt në ngjarjet në Kosovë, spaku të tregohet si mbështetës i proceseve politike e më pastaj luftarake në Kosovë. Ne spari, si çdit, strehum të gjithë deputetet e kuvendit të Kaçanikut që morën atë akt të shpalljes së pambarësisë së Republikës Kosovës dhe sjelljen e kushtetutës së Kaçanikut. Të gjitha ata deputet strehim të parë gjetën në Maqedoni e pastaj u sistemun edhe në vende tjera në diasporë. Më vonë, me eskalimin e situatës në Kosovë dhe fillimin e luftës së UÇK-s dhe pastaj asti genocidi të maqinerisë pushtarake të Miloševićit, streh gjetën gati 400.000 qytetar nga Kosova. Kuptohet që pala maqedonase nuk e ka pa këte me si të mirë, përkundrazi në mënyrë permanente ka dasht në bindje neve se ki flux mund të paraqet destabilizim të shtetit, por partit politike shqiptare arritën që ta menaxhojë një situatë të tillë të krizës, t'ju dilet në ndim vlezërve kosovar dhe të sistemohen e të strehohen deri në momentin e krijuar për kthimin e tyre. Gjë e cila ka marrë edhe lavdatat më të larta nga gjithë barësit e funksioneve publike në Kosovë, që nga presidenca e deri te qeveria.